Besimtarët katolikë kremtojnë sot Pashkët, festën që shënjon ringjalljen e Krishtit. Për shkak të masave si pasojë pandemisë së koronavirusit, mesha e Pashkëve është zhvilluar pas ditën e së shtunës e jo në mesnatë siç ka ndodhur tradicionalisht. Megjithatë, ndryshe nga një vit më parë kur Pashkët u kremtuan në kishat e katedralet e bushatisura, këtë herë besimtarët kanë marrë pjesë në mesh. Mesazhi i parë që kryej peshkvi i Kishës Katolike në Shqipëri, Zot George Frendo, kur solli në këtë festë të rëndësishme, ishte mesazhi i dashurisë. Krishti i ngjallur na premton se dashuria është një farë revolucioni që mund të ndryshoj botën në një parajsë toksore. Por Zot George Frendo nuk kalon jashtë vëmendjes edhe zgjedhjet parlamentare të 25 prillit, duke u bërë thirrje politikanëve për një fushatë dinjitoze. Në erdi shumë keq kur lexuam fjalet e disa politikanëve që kanë përdorur një fjalor që nuk nxit respekt për profesioni shumë fisnik të politikanit. U bej thirrje kandidateve të bej një fushat zgjedore të pastër, dinjitoze, pa e ulur nivelin në firje, sharje, poshterime të karakterit personal apo familjar. Edhe në qytetet e tjera të Shqipërisë, besimtarët katolikë morën pjesë në meshën e Pashkëve. Në Shkodër, për herë të parë, mesha e shenjtë nuk u udhëhoq nga arqipeshkvi, i cili vazhdon të jetë i shtruar në një spital në Bari, në Itali, i prekur nga COVID-19. Sot mesha u udhëhoq nga famulitari i Shkodrës, Don Vlash Palaj, i cili u bëri thirrje besimtarëve të forcojnë besimin tek Zoti për t'i bërë ballë dhe për të mundur këtë pandemi.